Jemi kryer të gjithë dashur me pjesën e dytë e emisionit pas ditas sportive dhe koha është për pjesën e skenës e mysafirve pra dhe këtu pra me është një mysafir të i përveçant përveç që është repartist po ashtu ka edhe licencë të trenerit dhe një është shumë i njohur pra në Kosovë po ashtu edhe një edhe futbolin të i përmirë përgjithësi sportin e këtu me mua është përndir dhe privilegjë ta kem MC Creation. Kresh, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, falem dirit për ftesën. Kresh, po njësi pak me sfidën e Shqipërisë, një ndeshje e cila, pavarësisht që keni më pasur pritshmëri për me arritur fitoren ndaj Çekisë, edhe pse Çekia është kogjë një ekip, ka 7 lartësi dhe është pak sa me një loj fizike, pak më ndryshë se Shqipëria, por që në fundu ndonë të barabarta 0-0. Menoj që Çekia ka lu ma mirë, ka pas raste ma shumë, dy herë edhe ne ka rukë shtyllet. Shqipnia ka pas pak stagnim, sidomos në pjesën organizative të aksioneve, pak edhe një farë ngutije, ose një farë hezitimi, ose shkoj keme ngutije në kondërsojmë, ose me hezitim, edhe qaja besoj pak ka shumë, na ka penalizu, mos të lojmanash edhe mungesat shumë ta që këna pas, lojtar të lëndum, të suspendum, edhe besoj që kjo ka lujt paka shumë rolin, që sësi menoj që barazimi ka qenë epilog rezultati, epilog reali si rezultati kësaj përbalje, shpresojmë që ndeshjen tjetër Shqipnia mi marë 3 pikte dhe me pas gjasa ma reale për me mujtë nukon. Apo i mungën, kresh Shqipëris po ashtu njëtë edhe Kosovës një me sërshur kreativ që i ndezë paka shumë edhe pjesën hapsirave, tjep hapsir me shumë litarve nga krahët. Tash, zdi sa e ke përcjedh po shumicën e formacioneve që paracitën, sidomos formacionet që lujnë me 4-3-3, me sërshuri kreativ nuk eksistën ma. Ta shënë dy mësëfëshorë të qëndrorë dhe një mësëfëshorë defanziv që e manë balansin e lojës, edhe pritet prej mësëfëshorëve që janë qëndrorë me bo edhe atë pjesën paka shumë kreative edhe suportive të njëtën kohë kur Aloja, pa marë për asyshe majta apo e djasta, e ka topin për me ardhë në paha jo fantazia e lojës. Ta shë kryesisht pjesa e kreativitetit ka kalu në kraht, nërsa nuk përjashtohet që kërkohet edhe prej mësëfushorëve qëndrorë, por ai fantazistin mësëfush që ka qenë ajo dhjeta klasike, se dita shka fatmesisht, apo fatmesisht është zhduk, mënej që dhjetë shi funit që kalu në atë pozit klasik, u konë Thiago Alcantara edhe ai, o do është mu adaptu me lu në një sistem ku kalu më sfushor qëndror prej fillimit deri në fond. Edhe pse naturalisht pozicionit ti u do është me konë 10 shi klasik, po fatkitsisht përshka këtë, ose fatmirësisht këto nuk mundum na me edit. Ka evolu po ka shumë. Po ka evolu edhe si rol ma shumë ka shku tu shkri dhe tu tu bosi kombinimi një pozitët cilën e kanë ribo për mes që qujnë Mezzoala, është taj, dhe më thonë, Giuseppe Meazza e kalu atë pozicion që kalu në pjesë pak si Alo, edhe si mesfushor kreativ, trekuartista që i thonë italian, edhe si mesfushor i, ose krah, e ato për e marim për përdorin të ashti, dhe më thonë në qëndrore. Kresha është e njëtë edhe me pjesën e sulmit kryesorë. Po e kemi vërejt që kanë shumë ekipe probleme me një sulmus klasik. A është në zhduki edhe pjesë e sulmit? Nëjse, tash, stili i sulmusit si fenomeni Ronaldo nuk është shumë në kërkim, nuk është shumë në demand, nuk është që po lypet shumë. Tash, paka shumë kërkohet dy lojtë sulmusve. Në këtë skemë që po funksionon, po flasë për shumicën e futbolit, mos menoj njerës që se egziston a e pozicion ose së përdoret. Po flasë me generalizim, sa thot masa,
ose shumica trajnerve bashkohor që ka punojnë, që ka përdorin si, si taktik, është, do më thonë, ose stili sulmusit pivot, ose stili sulmusit nonshja falc. Për shembull, nëse ki kundërshtart që e manë shumicën e kohës topin, atëherë për shembull si në rastin që i ka rash Shqipnis kryesisht në fazën e grupeve në Euro, o do ashtë me lume një sulmus pivot. Për shkak se të ka vy një sulmus që e manë topin edhe që e ka mundësin me, me mbrojt topin deri në momentin kur në hapsirën e kërkume vjen më sushori qëndror ose aloja për me mujtë me, me zhvillu pjesën e lojes në atë pjesë të paternit ku është para pa më u zhvillu aksioni. Edhe tash nonshi i stilit me, me dribl, me, me fuqinë e shmangjes dy kundërshtarve është, është kogja i cenzurum për shkak të paternet që shpo zhvillonë, që shpo shkansiloj, po gjithsesi është edhe pak kësa dhe vështirë me zilitarë. Po, prapë se prapë kjo këtë mvarët prej skemës që shë përgadi treneri dhe që ka kërkon prej lojtarve. Unë nuk menoj që s'ka sulmus, edhe nuk ka sulmus t'jash zakonshëm, po mvarët që ka kërkon treneri dhe që ka del në formacion. Du me kalu pak të kë pjesa e Kosovës, një ndeshë e cila fat mirësisht dhe fat bardhësisht për një men nga ka knasë me njërën e lojës që ka zhvillu në Rumanizë, pa vërësisht që nuk arriti me shënu gollë. Se ke parë në pikë pamin të në Kosovën dhe i Rumanizë? Po mirë, menoj që Kosova ma në fund u këfjall edhe kalze atë ftyrën e vërtet, sidomos për neve që jena dashamirë dhe admirusë dhe presëm, se si popull të pretë prej ekipit përfaqësues gjithmonë me me kallëzuat nivelin të paktën me kallëzu dinjitet dhe dëshirë për fitore edhe nëse humb. Se në lojën e parë me Romaninë nuk u kon ajo fytyrë që e kallëzoi Shqipëria në lojën e dytë, në lojën kthyse. Fatkeqësisht nuk na priti fati me dhon gol, patëm nja 2-3 raste që mendoj e kishin bën ndryshimin, po po shpresojmë me me rastin e ndërprerjes, ndeshjes, me i marrë mjarë këtu 3 pikt, për shkak se qka është mjaft, është mjaft, edhe ne jena një shtet me të drejtat barabarta sportive në krejt garat ku garojmë, djemët tonë janë futbolist profesionist, janë edhe kapitene për skuadrat e tyre, janë djemët që kanë fitu trofe, janë djemët që janë me të vërtet profesionist të shkëlqyr, edhe futbolist të shkëlqyr, edhe nuk besoj që e meritojnë ata një tretman të tillë ofendime, sharje në bazë nacionale nga një shtet i cili realisht kur s'ka pas as konflikt të armatosur me neve, as nuk ka ndaj debat apo nëj mos pajtim territorial apo historik, nuk e di ku që ndrëm problemi i një shteti si Rumunia, por besoj që shtetet tila do të me u penalizu edhe do të me përjetu dënime të repta për me mujtë me i parandalu këto fenomene si që janë se po thojnë racizm, e s'ka qenë racizm, ka qenë ksenofobi kundër neve. Dhe me thonë, ksenofobia është në njëtë në shkallë si racizmi, i vjen urrejtje ndaj një populli tjetër. Edhe ajo gjithmonë, po, sidomos kundër neve, po, po vjen në shprejhje shumë, e cila dhe po na i shqetson lojtarë tonë, po gjithsesi po i shqetson edhe po mendoj dashamirë të futbolit kudo. Njëta është edhe me racizmin, unë jam anti këtyne senëve. Pa marë parasysh a është në drejtim tonin, apo është në drejtim dikojna. Edhe na du të me marë si shembul, sjelin e keqe dhe ksenofobe ndaj neve, që na mos me përdorë ksenofobi kundër popujve tjerë, se du t'jena pak realista. Dhe nuk, në qofë se diçka që s'ki qef me ta bo dikush, mos ja bo dikujna. Fatkeqësisht neve ne e kanë bërë shumë a shumë, tani normal që edhe publiku po agravohet edhe po
po ka pezmatim dhe po vret ajo sa që ka njëherë po dalin adin po nga vlen gjokre dhe njëve po dalin si përfaqe edhe, edhe pak ajo urrejtja ksenofobike prej, prej anës tonë me raste po gjithmon ndaj nashta ndaj shteteve që kena pas konflikt si që në këtë rast që është Serbia kryesisht po pa marë parasysh me nej që futboli është sport edhe do të me fitu sporti Kosova na ka bo krenar, besoj që me këto pik nëse jarktojmë, kena gjasa për me, e, me fitu grupin, edhe nëse se fitojmë grupin, prapë kena një mundësi që nashta për mes playoffit me bot diqka, gjithësësi djemë të janë të koncentrumë edhe po kalzoj një dashni, një motiv të jashtë zakonëshëm për, për atë fanil të Dardanëve dhe ju uroj mas pari shëndet dhe mos të lëndohen sepse janë lojtarë me një kalibrit në alt të cilët janë të rëndësishëm të skuadrat ku luajnë edhe ndeshje ndaj Lituanis shpresoj që të marrim rezultatin e duhur një fitore edhe një fitore të thellë që të na jap mundësinë që të kemi gollaverazhin e duhur në rast se penalizohet Rumania edhe fitojnë ndeshjen në tavolinë me 0-3 që i bjen atëherë kome ardhën pa golaverazhin në slojve tjera në cilën jena parafërsisht njëjtë gjithsesi edhe të jenë të kujdesshëm me arktimin e kartonëve që sepse nëse shkon gjithçka dy litona mungojnë ndeshjen ndaj Lituanisë madje dy qendërmbrojtës Lombardellova dhe Ameramani fatkeqësisht unë mendoj që Dellova është një mesfushor defanziv fantastik unë se kisha përdorur mbrojtje Dellovën kur Prej që ka luajtur tek skuadra Ballkanit, meqenëse ka luajtur pozitën e qendërmbrojtës, edhe pse Doja ka pasur raste që ka përdorur edhe si Doja ka përdorur për një sezon e gjysmë si mesfushor defanziv, pasi që ka ardhur nëse zgaboj Bagarusha në mbrojtje, atëherë e kanë përdorur si defanziv. Po natyralisht, pozita e tij natyrale është një mesfushor defanziv. Edhe mos harro është shumë i mirë me dy kombët. Unë mendoj që a i din me e luat pozitën e që ndër mbrojtë. Qëtësia ti kresh, a menën që është për një nivel më shumë a lartë se ku luan tash për tash? Po, aty nuk muna nashta me gjyku, sepse në vendimet tila marrin pjesë shumë indikatorët jashtëm, faktorët jashtëm, cilët na nuk munu me bo prognozime të stilit të skedines, të bastores, apo dhe njo, kjo. Po gjithsesi mendoj që Lombardi është i jarëzakonshëm edhe e ka prap 26 vjeç, e ka një tardh me para vetës, i ka kurgjë 7-8 vjetë të mira në futbol. Edhe mendoj që maksimum edhe 2 vjeta ideal ka me lunë me një skuadër serioze, me një skuadër të nivelit të cilin unë mendoj që ideale për fatësan. Po gjithsesi shpresojmë që të te i kalojmë këtë penges që nga ka dalë edhe të mërim me kalu ose më kualifiku për kampionat, sepse tregimi, historia e Kosovës si shtet, besoj që meriton një tregim prallor, një kualifikim prallor për neve që të paktën me ko një story e bukur për t'ju tregu gjeneratave që vinë pas, edhe globalisht, po në veçanti për neve në Kosovë dhe Shqiptarëve ku do që ndodhën. Kresh, të rimetash, marë për asfysht në ndeshin, po fokusume pak ma shumë të këndesha me Rumanin. Kush për Lituarëve ka bë për shtypje për njërën e lojës të mirë, edhe kush t'ka dëshpru? Numër një, në një ndeshje që nuk e këna hup, nuk ka dëshprem, edhe në një ndeshje që nuk e kena fitu, nuk më nëshme thonë me dalu dikon. Besoj që krejt jem të kanë krytë detyren e vetë. Edhe në qofë se e marën për shamullë si rast, kërë humbë një lojtarë një rast, na duhemi me inkuraju atë lojtare, jo me kritiku, sepse për me ardhë puna me dalë para rastit, vynë me punu për me dalë para rastit, për qenim goli. Kështu që edhe nëse i bjena i lojtari tonë me hupë shanca, shumë është të rëndësishme krimi që asoj shansës, ardhja dhe rritë shansa. Golit do të vjen,
sepse tek e fundit ata djem njifëm për qatë punë, për me dhonë gol, apo për me mbrojt golin, për me kriju shansën. Edhe nuk kam qef me në futbol me shku me individualizm, futbolin nuk është taekwondo, futboli është një sport ekipor, edhe ne si dashamirë të futbolit, gazetar, njohës, kritik, analist, çka do që mund të quajmë vetën, ne duhemi të largohemi prej këtyre temave. Temave të individualizimit apo të persekutimit individual mbi ndaj person. Duhet gjithmonë të bazohemi në kritiken ekipore edhe në lavdatën ekipore. Sepse vyn më shumë se sa një individ për me ndodhë diçka, një fenomen negativ apo pozitiv mbrana një ndeshje. Mirë, po mbes pak të ke pjesa individuale. Arsyeja është që është i vendit tënd ku i edhe ti, pra i Mitrovicës, bëhet fjalë për Muharrem Jasharin. Një litar i cili deri erdhi foda nuk është pavarësisht paraqitjeve të mira të tij në garat evropiane si me dritën, po ashtu edhe tek skuadra tashmë ku luan në Ukrainë. A është dashur më herët ftohet Muharrem Jashari? Nuk jam besoj personi adekuat me thonë a u dasht, a së dasht. Unë menoj që vetë fakti që Muharrem Jashari ka lu në skuadra kualitative edhe u konë lojtar kysh si në thotë nënë, si të drita, si në Ukrajin, të kalëzën që a ideale ka pas potencialin edhe u konë radarin për mu uftu. Tash në përzgjedhje në trajnerit, mos të harrojmë këtë detaj. Lundral, pëlqimi edhe mënyra se si trajneri e shën një lojtar, se si i përshtatët. Besoj që në eksperiencat e mahershme me trajner nuk ja kena qëllu fort. Besoj që përveç Shalondit që u ka një trajner që ju ka dhonë rast shumë lojtarve dhe ka eksperimentu, tjertë ju në shku ma shumë të sigurëtën. Për shkak se dohemi edhe me i kuptu, kanë qenë trener jo shumë ambicioz, kanë qenë trener që ma shumë nështë, kjo është pikpamja jam, nuk do më thonë që është 100% e saktë, kështu mendoj unë, që janë përkushtu ma shumë për pagën edhe pritshmërit e tyre nuk janë kohë nështë, edhe ata diqysh e kanë ditë që s'kanë me mujtë me na kualifiku, sepse gjithë në kara një kundërshtari fort, nërsa në rastin e Fodës, Foda po shihet që është ambicioz, përshkak se aje kalon një shtet ku futbolli është kogja prosperitarë dhe janë 2-3 skuadra që vazhdimisht kualifikohen për garat evropiane. Dhe në Austri i ki të pakten një gjdo vjet 2-3 skuadra kualifikohen, që do mas në Champions League i ki i Salzburgun që është thëjse mrena 10 viteve dikon 5-6 here ka kalu në fazën kualifikuese, ka shku deri në fazën e grupeve. Normal se ka është skuadër me akademi të jashtëzakonshme dhe me buxhet të jashtëzakonshëm, por gjithsesi nuk bën me përjashtu as Laskun e Linzit, as Rapidin ose Austrin ose në këtë rast që është edhe kjo edhe një skuadrë tjetër është së pëmbjerë me në qyteti, po edhe ajo gjithmonë okay. E kalon edhe ajo vesh bardhëzi si kur linësi, po është qytet universitarë së pëmbjerë me në për momentin, po edhe ajo ka kalu vjetë ndo këtë në fazën e grupeve edhe pëse s'ka pas në ashtë aparacitje të Graci, po. Po, në kohë dhe shumë shqipar. Shturm Graci, po. Dhe i sa më ronë me në ekipa, është përmendu është edhe është shumë interesant që tash Austria është bërë një shtet përveç është që the edhe ti mirë është prosperitare edhe ka nisë me prodhu edhe shumë futbolist tash edhe jenë këthy edhe shtetet tjera sytë ka Austria për me marë litarë. Po, për shambull Joel Lintoni një vjetë të kohën huazim në rapid prej Hoffenheimit. Përshkak se Austria është shumë ofër me Gjermanin, edhe Gjermania e përdorë shumë, sidomos për huazim të lojtarëve që i ka, nashta jo në plane për atë sezon, për sezonat vijuse, edhe
gjithmonë do të më ditë që Vjena si qytet është një qytet lukrativ, I ka dy skuadra, Rapidin edhe Austrin, që janë skuadrat më dha, skuadrat që për futbolin austriak kanë shumë historik. Njëtën ku e ki edhe Red Bull Salzburgun, që është një skuadrë që prodhon shumë futbolist, më starojmë Halandi, Mane, Mane po. Ka shumë tjerë, që ashtë është për shambull Sjakam, që lunë në Leipzig, në Red Bull të Leipzigit, e ka qenë atje. Ka non-stop lojtarë që kalojnë në për rangjët e Salzburgut. Gjithashtu e ki edhe Laskin që vjetë u konë në Europë. Edhe ka skuadrë të mirë, po ashtu edhe shturmin që thashtë. Du më thonë, i ki një 4-5 ekipe që kanë performansë. Kjo mendoj që është edhe një prej arsyeve të treneri Foda, i cili mendojnë që mas këti misioni apo eksperiencë me skuadrën e Dardanëve, përfaqësuesën kombëtarën e Kosovës, ka me marrë në noj ofert prej nashta këtyne 5 klubeve, e cila, prandaj po thom, ai nashta ambicia e ti krahas karierës është besoj që e duhun edhe këtu janë pa rezultatet, ai ndryshimi prej asoj humbjes 0-3, edhe e kom pa që u konë pozitiv, edhe reagimi I futbolistëve, më starojmë që reagimi I futbolistëve shumë I rëndësishëm, të mund është me konë trener shumë I mirë, po në qofë se skuadra nuk e japë reagimin e duhun, në qofë se ti nuk e gjenë Chelsea-n. E në këtë rast, për shembull me Jasharin, aje ka bo një gjest shumë të mirë, po besoj që potencialisht kena lojtar të mirë, veç na vynë me pas nashta ma shumë lobim të duhun që me mujtë lojtar cilët naj para shohëm që kanë me pas një të ardhme të ndritun me I qune për skuadrat e duhuna dhe mos mu kap për qmime dhe për roga, po ma shumë për minutajt aty në djemve. Si që kena rastin e una në mdhejtëshave në Spanjë. Pelivir Gashani, si të mos. Po, ja, ideal, u pa për I për I fmi që ka me konë një për I potencialisht yjeve të Dardanëve. Po, gjithës si një trener kur vjen, për shambull, Foda do të me punu në drejtimin që, si që thamë, fillim të bisedis që na mungon ashtë anë I mesfushur kreativ, unë menej që na mungon mesfushur qëndror ose defanziv, ma shumë, përshkak se delovim për përdorim si mbrojtës. E në atë rast, për shambull, treneri Foda I shdo ashtë me kontaktu për mes lidhjeve ti me njonin prej klubeve të Austrisë që aje ka lidhjet e mira edhe me I thonë, me ja prezentu si futbolist njonin prej djemve edhe me u punun qa drejtim në pikat ku na mund Krish, na kena mangësi më zhvillu. A është a e shë këtë pjesën e pëngjesës të këtë pjesa e mënej që skautimi është ju edhe aq I mirë I mërëna Federatës Futbolit Kosovës. A e shë pak si dopsi për njërën se kur e shumë I Selvini një klitarë për shumë qëfar do ligje e ka marë Jasir Hasanin në Kore, madje ligjen e dytë, pavarësi që e ka po kualitetit dhe e ka po si të përshtatëshëm për lojën e ti. E ki mirë të ozunin që luan të Shqipëria, por nuk luan e formacionin titular, shkak që nuk është që I përshtatët Silvinius në taktikë ti. Ato nuk e di, mrena mas perdes që ka ndodhë, mrena një federate nuk e di, ose mrena një skuadre ku trajnere që shqipon pëlqimit nuk e di. Po, me qenë se pyte për skautimin, unë mendoj që Kosova si shtetë ka potencial, ka shumë futbolistë ku luin. Na problemin matë madhin e kena pas kryesisht me lojtarë që nuk I kanë jep përgjigje pozitive ftesës, përshkak se kanë pas ambicje me lu o për Gjermaninë, o për Zvicrën, o për Suedinë, Norvegjinë, shteteve ku janë rritë edhe ku veprojnë ato shtete. Po aty nuk do të dhe na munol shumë edhe mi fajsu ata, se të ke funit njeri
për zgjedhja i takon individit në këtë rast se për ku rrej zemra më shumë. Edhe në punën e skautimit nuk mendoj që kjo është problemi. Problemi është në punën e marrëveshjeve edhe lobimit për me i qu lojtarët e duhur në të cilat sfera hapësira na nuk qëndrojmë mirë ose jena pak ma fragil. Po jo në atë njërën me thonë që kjo së bëna, kjo bënë. Se të ke funit, po thuti, 9 majtë për shamull ke pas lojtarë, po që ka ardhë rasti më arremit, po vjen më arrem jasharin shprejhje, për shkak se foda pe preferan. Edhe kjo është ajo që kur vjen një trener du të me ardhë gjithmonë me atë plan programin se qka dojna me zhvillu, qka dojna me punu, edhe besoj që kjo pjesa e, s'pe thëm scouting, për thëm lobim, për me ta marrë një lojtar caktum që ti ki qef me zhvillu në pozitën që të po të mungën, nëse ki mangësi po, atëherë që aty do të mu përqendru edhe mi bo. Këtu nuk mundu me gjyku, që thashtë dhe maherët se nuk jem mrena zyrave të federatës, me i për cilë ato sanë edhe s'muj me vënu fajtë dikush që nuk e di se jo, ku jam destinu me... Po normal, kuptohet. Superligën, si është e Superligën e Kosovës tash për tash? Po në zhvillim e sipër. Adën, mund vjen keq mas pari që ka klube që në një vjet e një kun titullin, tjetërin vjet janë në bankrotim. Mendoj që stabiliteti ekonomik, stabiliteti financiar i një klubi është i domosdoshme. Mendoj që sponsorshipi do të më kanë pak më serioz për shkak se ligji i Kosovës për sponsorizim u amundson shumë prej bizneseve që janë mos tëm të mëdhaja apo solide mrena shtetit tonë që me mujt me kontribu në drejtim. Edhe do të më shku me një plan program në të cilin kur bën kontrat me dikon, me bën një kontrat sponsorizimi për disa vjet. Jo veç një vjet mi dhonë 1 milion me një titullin, tjetërin vjet mësmi pas 100.000. Madje brenda ati viti dush mi ndru 14 litorë brenda një afoti. Që mu mdo këtë pak adin absurde, por tash nuk më nëshë edhe mi fajsu, edhe fatkecisht kena shumë klube ku detyrohen ashta me bo marveshje që nuk janë pro klubit, po gjithmonë jënë pro lojtarit. Adin, po, ose edhe anasjet, as shkon gjithmonë, të më thonë mungon ai mesi art. Adin, të vjen kesh kur mrena në një shteti, në një ligë e cila është kompetative, për kualitet s'muna me folë, sepse krejt ligat e vogla kanë mangësi në financë, në shumë elementet cëllat e bojnë, po gjithse si zbën me i fajsu, ma shumë kisha... Se dëmës probleme ma i malë infrastruktura është diçka që bën probleme dhe mënyrën për mënyrën e lojës me lojt ekipe. Këto mendoj që fajin e kanë edhe bankat. Sepse banka nuk e inkurajon një klub sportiv për me marrë një kredit duhun që me mujtë me ngritë nivelin e infrastrukturës apo nivelin e shkollës të futbolit për me punu me nxjerr talenta. Na po e shohim që ka brum pas kemi, atëherë pse nuk inkurajohemi? Adin sikur se që inkurajohet bujko, inkurajohet biznesi i vogël, biznesi i madh i mesëm, pse mos të inkurajohet edhe një klub sportiv, sepse klubet sportive tek e fundit nuk janë veç klube sportive arktuse, janë edhe biznese. Janë biznese fitimprurëse në qoftë se menaxhohen në mënyrën e duhur. Edhe mendoj që ka potencial për me u ngrit çaj nivel. Shumë mirë po e thu, infrastruktura e përcakton nivelin e garës. E fatkeqësisht na kem shumë talenta, fatmirësisht, po fatkeqësisht një të nko që ju bjen me luhun ashta në përfushat dëmtume të në munges të drenajës duhun,
cualitetit të barit e gjonave që mundën me problemtime. E soj solitari është zhduk, mund them, nga pjesa që shkoki mungeses, sidomos edhe pjesës financiare, e kësoj pjesës e infrastrukturës shkaki lëndimeve të randa, ku s'ka mund me pagu një operacion. Për shembull pjesa e ligamenteve, që dikun, avërsisht ka kushtu një litari 3.000 euro, por që si ka pas kushtet që me operu dhe me u rikthy njërë më të mirë. Gjithsesi, kjo i takon pjesës organizative të një klubit për lëndimet lojtare. Unë e bile kom një një lajmë më të keqë, cilin nuk përmenit shumë në përmedia, që lojtarët marrin kontrata 10 mujore. Do më thonë, për 2 muj kur kanë pushim nuk kanë kontratë. Nuk kanë kontratë, po. Ajo është gabim. Adin, lojtari do të mu kontrata vlenë me vjetë. Që ata thash ma herët kur buan këto kontratat konform ose del shumë mirë për lojtarin, kesh për klubin, ose shumë mirë për klubin, kesh për lojtarin. Do të me gjithë një mes të artë, sidomos në marveshjet, në cilën klubi edhe lojtari e kanë mundësin me përfitu, nuk është gjithë shka i përfitimi material. Të kishkuar bilin 10 vjetë, 10 muaj, ka edhe në deri në 6 muaj. Jo, 6 muaj është kontrate sezonale, gjysmë sezonale, e quhet për një afat kalimtare, e ndodhin, po flasë, më rana një viti, me pas lojtarin ti, me kontrat, letë themi 3 vjeqare, mi apaguve 10 muaj, nuk është ferë. Adhen këtu po flas në emën të lojtarëve, sepse tek e fundit lojtarët janë aktorët kryesorë të një ndeshje. Ata që për cilët tifozët paguajnë biletën, për cilët bëhet krejt kjo mastraf që na po folim tash. Kresh që ju në futbollin kosovar, ke qenë pjesë e skuadrës së Feniksit, duke ju bashkangjitur pra. Jam kom për 6 javë. 6 javë. Po. Çka ndodhi realisht, pse vendosi fillimisht te ky klub edhe çka ndodhi më pas pse u largu? Arsyeja pse kom shkuar është Gani Seidiu, respektoj shumë, e çmoj, është një prej trajnerëve të parë që i kanë nxjerrë Kosova që kanë pas licencën profi. Ka jap shumë pare për me marrë atë licencë, është një licencë që ka kosto. Nuk merret as lira e licencë. Edhe si trajner e du, edhe më pëlqen mënyra që shaj e mendon futbolin. Fatkeqësisht te Feniksi nuk i shkoj Ganiut, edhe atëherë unë më vjen keq sepse Feniksi kishte një ide të mirë në cilën besonin që mund të realizohet, po fatkeqësisht nuk u realizu. Edhe me largimin e trenerit se i diun, ofrova edhe në dorheqen, edhe fatkeqësisht nuk kom pas edhe kohë, edhe ja u kom thonë fillim që nuk jam në një momentin e duhun për me konë plotësisht pranë klubit, po ata kryesia edhe gjithashtu edhe trajneri se i diu insistonin për me qenu në pjesë, tek e funit veç si emën, okej. Po kur u largu trajneri me ndoj që nuk pse me najtë veç si amën edhe mos me bo kur gjonë, nuk jem pi aty në njerëzve që du me konë veç si amën me një institucion apo me një franchise apo me një klub futbol. Edhe kjo ishte një pi arsyjeve, mos tëm në ashtë arsyja kryesore. E ke thonë një herë në një emision që nëse do të e fakta dhe në si kongë e ke përmen, nëse do të ishe menagjerë, do të e këshe pas Golo Kantin. Ajo është rimu, për shtatë në rimu, nuk është që e këmë thonë lajkë për një me kësha, po është kantena, në isenë, po është... Rimu, po. A ke kështu në të ardhme, na mendonë që ishe merë me menagjim futbolit, fakte edhe ke thonë që merë ishe me menagjim, po... Jo, nuk merë në halok kështu lajkë 100%, se në qatë moment që merë në one, janë në krisme. Po... Dalin litartë në njerë. Jo, dalin litartë në njerë, po unë e di, unë kam lidhje. Besëm që kom lidhje. Adhen, kom lidhje më rana shumë klubeve që kanë edhe renome i botnore, jo vishë klubeve që dvogla. Po, gjithësëse, mendoj që me këthy ma herët që thash, mendoj që kur du mu merë me një punë, kom qef mu merë me një punë 100%. E për momentin nuk jem 100% i përkushtum, po. Për shkak se kom edhe një karjerë muzikore në cilën jem
këtu baravot me to të punu edhe është një biznes lukrativ në cilin mendoj që hala jam i aft me dhonat. Për që ata, mendoj që nuk jam përkushtu 100% në botën e futbolit, po shpresojmë, inshallah do në zoti, me u inkuadru edhe me pas sukses edhe me pru diçka të frytshme. Nuk do me thonë ti me konë menager i mirë edhe gjithë shka ko me shku marë. Sepse ndodhë lojtari shkon qatë ditë që në nënshkru në kontratën, të lëndohet, i hub 6 muj, mas 6 mujve i vinë shumë kopër me u inkuadru skuadrave që ka kryjë fazën përgatitore. Adhe në futbolli është shumë i thjeshtë me pas i loj, po ka shumë i vështirë. Mrapa trapaskenat e ardhjes deri te ekzekutimi një loje të bukur apo një loje që kërkon trajnerit për me pas efektin e duhun për me pru rezultat, vjen shumë besa. Kresh një pyetje të fundit, me qenë se kemi kaluar thjesht pak më shumë edhe minutazhin, por duhet të pyet pak për Liverpoolin. Liverpooli marrë në slot në krasim me atë Jurgen Klopp, se i ke parë, pavarësisht rezultatet po i ka po arrin, por në opinion loja nuk është po është edhe atë që në përqishme. Në opinionin e kafëv? Okay, ja, unë smerna me kafëv. Unë merna me futbol, statistika e kalëzën të vetën. Arne Slot e ka një skuadër, e ka kriju një skuadër fenomenale mbrojtje mas pari, që Klopit i ka mungu. Ekipet e Klopit jënë konë atraktive në pjesën ofanzive, po në pjesën defanzive kanë pas shumë rënje. Për shembull, tash e ki të Arne Slot në 2-3 gola që i kanë pranu jënë konë gabime individuale më rana skuadrës, ku kanë mujtë nashta dhe muje vitu. Nërso në te Klopi kanë pësu gollat të panevojshëm. Edhe kjo e vërtetën ma herët që thash ato implementimin e planit që shdo në trajneri me zhvillu skuadrën. Ti e kjo dhe më thonë, Sloti preferon me majt pak ma shumë topin se sa Klopi. Klopi e ka preferu mënyrën ma pak prekje topit me mërrit e pjesa dhe më thonë të pjesa e tretë e paternit ku vjen ofanziva. Po nëse këqyrëm, Arne Sloti e ka dhonë kundërsulmin më të shpejt. Asë një kundërsulmi Klopit su konë më shpejt se kundërsulmi Arne Slotit të golla kundër Brentfordit për të kundër ofër 13 sekunda. 13 sekunda diçka u konë golli, kër edha Luis Diazi me kundërsulmin që e zhvillun me Salajnë me Zhotën. Të me thonë, nuk mundëm na me thonë, ej, kjo ose ajo, opinionet e njerëzve janë topëna, se cili mundet mu pajtu, mos mu pajtu. Amo Arne Sloti e ka prej 5 ndeshje me Liverpoolin i ka 13 fitore, një barazim edhe një humbje. Kjo është një rezultat mbreslans, është të udhëheq Premier League-en, është të udhëheq Champions League-en. Nuk di që shmonu me kritiku edhe që të cenë, nëse e kritikojnë, ata është po thëmë, ishala shkon marë e shkon qështu. Po për që të një të tretë të kampionatit që a këna po, dhe më thonë, si të Champions League-es edhe të Premier League-es, do të mjabë kredit njerit. Unë e jëmë konë shumë, edhe pse këmë pas informacijën për Arne Slot, po jëmë konë nashta pak ma skeptik, këmë thonë, adin, po marë një trener për kampionatit hollandez, adin është pak, është shkala shumë e nalt, kër të mërish Premier League për kampionatit hollandez, po më se haro një sen, që një trener i cili fatkeqësisht në pandemi e ka hub titullin me AZ Alkmaarin, u konë të ikë kësaj treshës të madhe në Holland me AZ Alkmaarin, të kallëzën që a i veç u konë potencialisht një trener për me i destinum për me pasë rezultatet që po i korë me suksesin. Shala i korë në fund sezonës, se tash është vishë të i mjelë, halë është të i ujitë. Po gjithëse se së mundëmi me kritiku, dikon që është Premier League në vend parë dhe në Champions League në vend parë. Kresh, shumë faleminderit, sepse kemi galuar minutazhën, është knaci që të këmë pasët pjesë e misionit Partida Sportive, pavarësisht që ka shumë qëka që duhet diskutuat. Vend për përmisimin futbol ka gjithë, futboli është një sen që nuk është perfekt, sa do që duket perfekt. Por, gjithësëse, faleminderit për ftesën, i urojmë dardanëve Kosovës të ndashur një kampanjë sukseshme edhe nënës Shqipni, edhe ishalla dytë na e zdritin ftyrën edhe arrin me u kualifiku
këtë botnor, sepse është një diçka që e ndrojmë keqitart. Edhe ju uroj sukses, qëndroni të shëndetshëm, edhe të na të mira. Faleminderit Kreshë. Dëgjues dashur, ne do të shkëputemi për pak muzikë, më pas kemi lajmet e Blitz Vlogun e marketingut e do të rikthehemi në pjesën e fundit.